Shkrimtari stereospase në 100 vjetorin e lindjes së tij shpërfillet nga institucionet kulturore. Studiuesi Behar Gjoka thot se ishte momenti i duhur për të rivlerësuar veprën e tij. Ishte në fakt një shans për të patur një, do të thosha, komunikim me të gjithë hapësirat shqiptare ku libri i tij është, do të thosha, i pronozuar, i hipotekuar. Ky shans u humb. Vase kur të vijë 200 vjetori, do të keni diçka. Spase si pas Gjokës i përket dy epokave dhe çka është më rëndësishme, fillestat e romanit modern nisin me romanin Pse, shkruar në vitin 1935. Spase i përket dy epokave, epokës e viteve 30 dhe epokës 24-19. Naturisht ka një çudi me të, e fillon me modernizm dhe pastaj futet i tërë në realizmi socialist. Por, kënë që vjetor në jep shansin për të parë se çfarë për masa shka. Për masat e ti janë të shumë fista. Spari është shkrimtari, romancier, së dyti është përkthyesi, së treti është një nga autorët e teksteve të letërsisë shqipe, të letërsisë huaj. Por, me gjithë të unë mendoj që romani Pse është emblema e Spases, është emblema e romanit modern shqiptar, është emblema e viteve 30. Aty janë fillet, aty është në fillet e modernitetit. Hipoteka letrare e ti nuk duhet shpërfillur, pasi ai kalon pas një thesar të letrave shqipe të rilindjes kombëtare. Stereospase është me origjinë nga Bullgaria, por la pas një pasuri të madhe për Shqipërinë. Natyrisht pjesë e vlerave të tij është edhe cikli romaneve për rilindjen. Rilindja kombëtare për mua ka dy ekzistenca, është ekzistenca e aktit të rilindasve që rilindën Shqipërinë dhe vepra e Spases që e plason tashmë në disa nga këto romane. Në optikën e Gjokës, edhe Spase si shumë shkrimtar të tjerë nuk mundi t'i shpëtoj ideologjisë, por rëndësishme është qëndrën e parë, romanin Pse e shpëtoj. Po ta masësh nga numri librave është shumë prodhimtar, po ta masësh nga tipologjia e zhanrit është, do të thosha, një nga të paktë që i përkushtohet vetëm romanit. Po ta masësh në atributet estetike, unë do të thoja që aty të kë pjesë e romaneve është edhe vlera, po është edhe mungesa. Dhe unë këte shoh të gjithë autorët, por këtu jemi në një situatë që të gjithë u përshtatën. Të gjithë veshën kostumin e realizmit socialist. Dhe në fakt nuk mund bëni do të ndryshe. Por, ka një fakt. Asnjëherë nuk e ndryshoj tekstin e romanit Pse. Dhe kjo ishte një pengë. A je dinte se kishte hyrë në të që quhet tuneli ideologjik, dhe të paktën veprën e parë, ëndrën e parë, dhe gimin e parë, ajo rujti si që ishte në kohë. Ajo që vjet re në krimtarinë e tij letrare, e cila u ekspozua në bibliotekën kombëtare pa bujë, janë një numër i madh veprash dhe revistash, ku ai ka shpalosur veprimtarinë e tij krijuese.